Ky blok banimi që kufizohet nga rruga Elbasanit, Stavri Vinjau, Pjetër Budi dhe Ali Visha, në njësi numër 2 në Tiran, ka përfunduar së rikonstruktuari. Kryetari Bashkisë Erion Veliaj inspektoi punimet e kryera. Besoj që një nga zonat e cila konsiderohej pjesa më e rëndom të njësisë 2, sot ka një vlerë komplet tjetër. Në momentin që ndriçimi është LED, në momentin që janë mbjell pemë, në momentin që ka vende parkimin, në momentin që ka rampa për karrocat. Me përfundimin e punimeve në infrastrukturë, Kryebashkiaku ka kërkuar bashkëpunimin e qytetarëve për të riabilituar fasadat e pallateve. Aty na duhet që përveshjen me kapot për eficiencën energjetike, na duhet që t'i ndajmë shpenzimet. Kështu që skema shumë e thjeshtë, zgjidhet fillimisht administratori i pallatit, i cili pastaj i autorizuar nga të gjithë banorët vjen dhe jep kontributin e banorëve, ndërkohë që bashkia e dyfishon atë kontribut me kontributin e vet. Duke përfituar nga koha e favorshme që ofron Stina, Veliaj u shpreh se ndërmarrjet e Bashkisë së Tiranës do të vijojnë me intensitet punët publike, në mënyrë që qyteti të jetë gati të presë qytetarët kur kthehen nga pushimet.